Me 21 prill të vitit 1947, në kovaç të gashit të gurit, në një familje, lindi një djalë. Bashkëshortët, Fatime e Hysen Çelaj, kishen dy vajza, Ajshën e Borë. Lindja e Lezit solli një dritë të re në jetën e familjes. Por, jo gjithmonë shpresat e ndrimit mund të kryen misionin e nevojshëm. Kur sytë prindërve dhe të motrave ishin përqendruar tek djali, Befas ikën nga jeta Hysen Çelaj. E lezi vetëm dhe një fashë e vatorzuar si vegim kujtasor kishte nga babaj. Si të mos mjafton të këtë gjëm, shumë shpejt jelen radhen tjetrës. Pikrisht, këtu, në këtë rrugë këmësore të Zhërkës, para 63 vjetësh ka qenë një rase madhe guri. Fatime Recep Arifi, sa po ishe përshëndetur me prindrit e të afërmit, dhe po rrugton të për në Kovaç. Pikrisht, të ka jo ras, rëshqet e rëzohet kali, duke fluturuar nënën e djalin që i kishte në preher disa metra. Nën Fatimja, dergjët pa kohë në Zhërk e në Kovaç, për t'ja lanë vendin tronditjes së fatkeqësisë së plot, kur Fatime Recepja ndron jetë. Ky ishte fati tragjik i Elez Hysen Çelës, voglushi 5 vjeçar që ngeli jetim pa babë e pa nanë, veç me dy motra, Ajshën e Borë. Kanë thënë se jetimi kur nuk sheti të bardhë, por ja, që përpjekje dhe fati sjellin dukurit që kundër vjen këtij përfundimi. Në ato çaste jashtëzakonisht të vështira për të voglin Elez Hysen Çelaj, ishte përkujdesja dhe një mesa pa kursyer e kushërinjve, Kadri Smaili e Bajram Mehmeti. Shtëpitë të tyre u bën vatër prindërore për Elezin për disa vite.
E para e të flasis për Elet Shelen është e vështirë. Pra syve se ka pas një fini shumë të vështirë, me shumë mundime, për arsye se babai i tij e ka lënë 3 vjeç dhe nana e ka lënë 5 vjeç. Dhe thanja që thon ku të njekin gjërat e fatkesia hapu derën për arsye se i kanë dy prindit duke pasur dy motra, më të mëdha se Elezi, njëra bashkëmoshatare me mua, tjetra më e madhe, po edhe ato fëmijë, pikpamjen e saj, që mosha e tyre ishte 10, 8 vjeç. E vajzave, kurse Elezi, 5 vjeç, kur i ka vdek nana. Kemi qenë në Çelaj, të gjithë atje, me shpizë. Pastaj kemi marrë ma por, ma vonë në Sopot. Mas saj ka ndaj një vit në Çelaj, të shpia jonë. Mas saj ka ardaj e tyre, Recep Arifi, i ka marrë dhe kanë shkuar kanëj në Stabed. Mas 2-3 vjeç ka shkuar gjagja jonë, Zmail Mehmeti, e ka marrë Elezin dhe ka prunë Çelaj. Kemë kaluar bashkë disa vite atje, kava filluar shkollën në Karnaj, unë isha moj malë, shkonim bashkë, në shkollë, me që isha 4 vjetë, sa i ka filluar 1 vjetë me vonesë, jo 7 vjetë që ka filluar 8 vjetë shkollën, kemë vazhdu, a im priste mua dhe shkojshim bashkë në shpivë. A im prishtin edhe ta tjerë të këpoj lezi, si këtë asiherë vetëm. Ka qenë një njeri që në fëmini me menime qarta, por edhe kom ngullës për ato që mendonte dhe i bante. Dhe i realizonte ato dëshira që kishte. Masi ka marruar shkollën atje disa vite, ka arruar dhe shkollën 7 vjeçare e ka marruar në Lluga. Nga shpia këtu, e babajt ton, Baran Mehmeti. Jemi nisë me shkuën Stabed bashkë në qeshor të vitit 55. Jemi nisë nga Çelajt, në për Lugëzi dhe kem shkuat të shpia Recep Arifit atje, kem nëjë 4 ditë, ne kanë prit njërët për sosur. Dhe atje ne kanë të regua edhe historinë e vrasjes Gjermane, që janë vërë në atë shpit aty dhe ka shpëtuar një njerin nga gjithë mes të aty nërë. Unë nga jeta e Lërqitës kam qenë maj vogël se këta, po një episod me kujtuat në vitin 68, kër ka qenë një borë e madhe dhe këta të dyshin në shkollë dhe janë njës nga këtu e në Baramcur e për një meter borë, janë dalë, janë njës për me shku për në Tiran, femerin dhe jetën e ti e ka kalu me shumë vështërsi ekonomike, si që kanë qenë gjithë njerëzit në atë ku, por këngullja e ti në jetën e përdiqme dhe vendosmëria e ti e arriti që Elezi të bëhet një mjek i mirë dhe një kuader i mirë dhe i nëruar i rrethit të të tërbojës. Dy motrat e Elezit janë rritë vajzat mira, jetime, janë shku të dojt e vetë, i ka rritë doja edhe janë martu atje. Kanë thmi, kanë martuëm, dhënë e kanë deshtë ato, e kanë mojtë shumë atëre, janë rritë të tratje. Pasi mësoj në disa shkolla, Elez Çelaj u sisëmua në konviktin e qytetit Baramcuri deri në përfundimin e gjimnazit. Nga vitin 1967 deri në vitin 1973, student i mjekësisë, ku diplomohet si mjek i përgjithshëm.
Në këtë kohë që është kthyer dhe ka vazhduar shkollën, është njohur me Ylken. I ka propozuar për fejes. Kanë qenë dakord të dy. Ylka ka njoftuar baban dhe prindit në Gjirokastër, duan një djalë. Nga Tropoja ka ardhur jati Muarremi nga Gjirokastra. Bashkë me djalin e tij dhe vllain e Ylkës Bardhylin. Elezi dhe Ylka më kanë thënë mua se unë isha në atë kohë Tiranë në akademi. Ka ardhur Muarremi dhe kemi shkuar një kafe. Dhe e ashtrua problemi. I kam thënë Muarrem dashurohen me njëri tjetrin. Ka ra dakord me fejua, do menimin tëmë. Dhe Muarremi ka thënë, në asnjë mënyrë nuk bëhet kjo punë. Pse? Arsyeja. E para tha u kam një vajzë. Nga Gjirokastra me quen Tropojën shumë largë. E lezi thasht, jetim s'ka njëri në Tropojë. Thasht, jo, këtu s'jam dakord me ty. E lezi ka kushërit, ka të në atje. Njerës që e duen, e respektojnë dhe i respektojnë. Dhe s'ka Ylka, s'ka për të ndihë mungesën e rrethit shoqëroras familjarë. Kënë për qëristra, dakord, në këtë kohë ka nërhy Bardhyli dhe i ka thënë, duhet të bëjmë. Unë Muarremi në atë kohë e mirë kujtoja dhe i thashë. Të mirë kujtoja që i prindë, për asyje se ti e dë vajzën sa më afer dhe fëmijë sa më afer, por fakti është kjo, këta dashurojnë, duhet të ashtu. E ka marrë Ylken dhe e ka quen në Gjirokastër. Ka shkuar Bardhyli, ja ka mu shmenin tjatit dhe është kryesori që këta u bashkuan bashkë. Kanë ardhë në Tropojë. Dhe mas janë fejuar dhe dha pëlqimin jati, ai i ka përkrahur, i ka dashtur, i ka respektuar, njësoj e lezin si djemë të vetë. Për djalin e mirë, për mjekun e talentuar Elës Çelaj, jeta mori semantikën e mbarësisë. Në majën e luleve të vitit 1974, u martua me mjekën Ylka Çelaj. Në vitin 68, unë kam fillu studimet në fakultetin e mjekësisë. Masë marova vitin e parë, në vitin e dytë, jam njoft me Elezin, në përmjet këtyre shokve të tje në verit e këty, që i kam pat në kurs, sepse Elezi o kënë një vit para nesh, po para arsye se ka qënë pa familje, pa mbështetje, është detyru të alër shkollën një vit edhe të punoj si mësus në Zallherë. Atere, kur filloj vitit dytë, e filloj prapë, vitin e dytë edhe aty jam njohur në leksion në përmjet Enverit për parimit këtyre. Edhe vitin e tretë, në fillim të vitit tretë, jemi fejuar pastaj. Edhe aty e mas, nuk jemi ndarë më kur. Mas i maronim fakultetin, pushimet verore, gjitha i kalonim pranë familjes time në Gjirokastër, ose të gjyshja ime në Sarandë. Vinim në shkollë, maronim shkollën, në 73-shin marrëm fakultetin të dy. Unë fillova punë me njëherë në Spital Gjirokastrës, kurse Elezi, Enveri dhe përparimi e gjithë djemët, në atë kohë ka qenë për të bërë 6 muaj stërvitje ushtarake. Fati tyne i hodhën me bënë Gjirokastrë dhe ata. Kur e maruan në 10 orë, Elezi ka ardhë në Tropoj, ka fillu punën si mjek në spital. Tash nuk i majmën me data e këshu, për e di që mas disa mujve është e mërë shef shëndetsie. Unë kam punu gati një vit në Gjirokastër. Në majtë 74-ës, atere ne jem martuar, po duke qënë se Elezi nuk ka patë shpi, as familja, as gjë, nuk kemi bërë ceremoni këshu të mëdhaja, me përjashtim të një darke në familjen time, edhe kemi shku me pushime 3 javë në Saran, në plazh. Atere, kemi vazhduar punën unë Gjirokastra i në Tropoj, deri sa Elezit
ju dha një dhomë të hoteli punëtorve, kam marrë dhomë të torë 74-ës dhe kam fillu punë në spitalin e Bramcurit në repartin e infektivit. Masin kam punu një vit, kam shku në specializim, jam specializu për këtë profesion edhe kam vazhdu punën normalisht. Në 75-ën, në prumë në jetë djalin tonë Arlindin, ky ishte i gëzim i veçantë, sidomos për Elezin, masi ishte njeri pa njeri. Një jetë bashkëshortore, ku prietare ishte e mbara, me një djalë e dy vajza. Arlindi, Arbana, Arminda Elezi, dhe vazhdoj të rritët në preza, me gjasht. Disa nga dhuntit që plëtsojnë personalitetin e njeriu të mirë, janë harmonia bashkëshortore, emeritimi me dinjitet një emrit të prindrit, vllajt e gjyshit. Thank you.
gjatë jetës time, që unë kam bët 21 vjetë martes edhe 3 vjetë fejes 24, Rezi ka që një bashkëshort i veçantë, një njeri me edukat, me kultur, një person që nuk dinte me ta thënë kur fjalën e keqe. Jeta jonë bashkëshortore ka kaluar në mënyrë shumë të mirë, s'kemi pat kur probleme shqetësuese, kemi qënë jo vetëm si bashkëshort, por në kemi qënë si shok. Unë jam kënë njeri pa njeri në tropoj, edhe Lezi po thuj se ka qënë njeri vetëm. Ne kemi pat njeri tjetërin si tishim dy njës, jo vetëm të një familje, po si kur tishim dy njërës që na kish bashku Zotin në shumë drejtime. Gjithashtu ka qënë një prind shumë i mirë, është munduar me i rritë fëmit, me i eduku, kur s'ka qënë sundus, apo kështu, jo vetëm me ne, po asë me popullin, asë me njerëzit të cilët e thrisni natën e ditën dhe ka qënë i gatshëm kurdo që e kanë thirë. Ne faktikisht, kur djalin e kishim 8 vjeç e gjysëm, kemi pësuar një traumë, sepse na usmur djalin një gjëndje tepër të rëndë, arriti që të shkonte edhe në Hungari, kur është kësirë djali nga Hungaria që na shpëtoj, Lezi ka organizuar një darkë me rastin e shpëtimit të djalit, ku kanë marrë pjesë 250 vetë, me distire kënde këngëtarja e njohur Fatime Sokoli, edhe ky ka qënë gëzimi më i madhi jetës sonë, masi na shpëtoj djali. Ska kahi, ska fshan, e deri çdo shtëpi në rrethin e tropojes që nuk e kanë ndier nga afër pranin e veprimtarisë së mjekut Eles Çelaj. Pavarësisht detyrave e funksioneve të rëndësishme të fushës së mjekësisë, ushqua si personalitet i kulturës njerëzore. Doktor Elezin, e kom pas shok dhe mik që në vitin 1964 në gjimnazë. Pastaj në fakultet, në specializim, në punë. Pra një jetë e tanë. Ka punuar si radiolog në spitalin e Bramëtorit, mjek në tërpoj, shep seksionit sëndësis, drejtori qenë sanitare, ku do, ku ka punuar spikat për iniciativë, dignitet, nëshmëri, profesionalizm. Doktor Elezi ka qenë gjithmonë vetvetja. I rritun jetim që në klasën e parë. I rritun me shoqni. Jo vetëm që ishte një mjek i mirë, po lexonte libra letrar. Nuk leshim bashkë film pa parë, teatr pa parë, sport pa parë. I njeri i gjithanshëm. Me kulturë gjanë, një familjar i mirë, një burr i mirë gjithë jetën. Unë për vetër kom ndaj një jetë me te. Me Elezin kam qenë kudo, në për dreka, darka, në shpinë time, në shpinë ati, me 10-100 herë. Në Durrës, në Fushë-Krujë, në Tiranë, kudo. Po një rast për humor më kujtohet ku ishim në dhomë dhe vjen një shok e po na tregon një histori. Ai diçka u punu shumë, ne ishim të lodhur, të dy masrohes, edhe Elezi thot, e në verë në gjojë ti se po flej unë, e ma të rëgoti nesërë. Ka që një humor të gjitha aty, nëse jam edhe me emocione që nuk mund të shprej gjitha, se të thash është një jetë me doktor Elezin, ka që një fantastik. Doktor Elezi Çela përbën të modelin e një njëri ju qytetarë, me plët kuptimin e fjalës, ishte një mjek i përkushtuar, ishte një mjek i komunikushëm, punoj për shumë vite në sektorin publik, kur kalën sektorin privat, në të parën klinikë private që ai qelin qytetin e Bajramçurit, të regoj se ishte ndë të partë njëz që kuptoj vlerët e ekonomisë të regut, kuptoj vlerët e konkurimit në demokraci dhe këtë e shfaqi edhe në raportet shoqore apo sociale që a i kishte me mishtë me kolegët edhe me shokët e vetë.
Doktor Eliezer Çela, diti të jetë koherent me kohën, diti të jetë në një raport drejt me qytetarin dhe me klientin e vetë, dhe kësisoj a i formoj një figurë e cila ishte dhe mbetet e respektuar në tërpoj. Kulmi kritik i luftës e Kosovës, qiftin e mjekve bashkëshortorë i gjeti në funksionet të ndryshme të shërbesës njerëzore. Elezi ishte pjesë e rëndësishme grupit këshillimore vendimarës të strukturave shtetërore për kushtet e mbrojtjen e të ardhurve. Yllka, si drejtoresh e shërbimit shëndetit, kras funksionit të saj, ishte ndër nismëtarët e para që me të ardhurat e saj bleu makina me buke ushqime dhe u ashpërndau njerëzve të dërmuar e të urritur. Elezi kishte klinikën e tij private me të gjitha pajisjet të duhura, duke mbuluar çdo shërbim mjekësor dhe që e vuri në shërbim të popullsisë, zhvendosur pa asnjë lloj shpërblimi. Njëkohësisht, përveç ndihmesës financiare, fillimisht dha edhe një apartament ku strehuan 23 persona të ardhur me kujdesin e plotë të Elezit për gjithçka. Mjeku i nderuar Eliezer Çela, si mjek në zonë, në spitalin e qytetit, si shef shëndetësie, si radiologe mjek familje, që nga fillesa e tij e deri në daljen e pensionit të tij, spikati nga përpikëria, kultura profesionale e shpirti njerëzor. Që të flasim për doktor Eliezer Çelën, duhet një kohë shumë e gjatë dhe për të pasqyruar punën e tij, forcën e tij dhe virtytet e tij. Doktor Elezi është në një moshë para meje, por unë kam pas shansin dhe fatin që të punoj bashkë me doktor Elezin, qoftë edhe në spital, edhe në poliklinikat e ndryshme në Tropoj. Ai ka qenë radiolog në spitalin e Brancurit dhe pas ti erdha unë këtu dhe punë e ti që ishte këtu ndihmoi edhe mua që të marrë të gjitha të mirat dhe aftësitë e ti për takimin me të smurt, për vizitat, për konsultat dhe për diagnozat të ndryshme që sa po ishim dalë në nga specializimi dhe bankat e Shkodrës. Doktor Elezi kishte edhe një karakter tepër të veçantë, sepse ishte i prerë në të gjitha fjalët dhe veprimet e tij. Dhe nuk kishte oscilacione dhe luhatje. Po tha kështu, kështu u bëj ka e. Doktor Elezi, gjatë gjithë jetës ti, ju përkushtua me një punë të jashtëzakonshme vetëm sistemit të shtetësisë. Ai ishte edhe një aktivist shumë i madh në të gjitha problemet që e shqetësojshin komunitetin. Unë kur erdha këtu radiolog për herë të parë, kur erdha këtu dhe ata më palë mu djalë tri, pacientat edhe i thanë doktor Elezi, i thanë po ky, tha, po ky është si unë, tha, dhe edhe unë i po isha në skopio, po isha grafit, dhe ata prap shkojshin të doktor Elezi. Edhe marshin konfirmimin, edhe si përfundim, a i ardhë kemë thënë këtë doktor Elezi, na i më shumë rëzit, sepse këshu kom qanë edhe u dikuar. Shumë mirë. Tingujt kujtesor në asilin e vëmendje, praktikën e përditësimit të disa dukurive pozitive të përvojës,
që sjellin përparësinë e Leshelës. Kam punuar në spital dhe dihet që spitali ka probleme jo urgjenca jo kështu. Elezi ka qenë më shumë në problemet shërbimit ambulator dhe kur vinim prej pune masi pushonim e kështu, diskutonim rastet, sidomos kur kisha unë i rast të rëndë e kështu, e konsultonim për t'i vënë një diagnozë më të mirë ose një mjekim që t'ishte sa më mirë në shëndetët së murit. Ka pat rast edhe që edhe të kritikon të Elezi ka qënë te për strikt, o kanë shumë i regullt në pun, jo vetëm në orarë, në dokumenta e këshu, ka qënë një njeri që lezon të jashtë zakonisht shumë, e zinë të ora 12 një natës duke lezuar, duke studuar për të sëmurin, e ndite sëmurin dinamik. Nga një herë edhe më kritikon të e thosh ju të spitalit i një mësuar veç me stetoskop edhe dilma tanë, po që jeta e sëmurit duhet vlerësuar maksimum. Në profilin e tij shëndetësor mund të veçojmë veçantinë e komunikimit që shëronte edhe me fjalë. Plotësimin me pajisje e aparatura bashkohore. Studimi sistematik sillte rregullsinë e mjediseve të punës. Ndjekjen e të smurve në ritmikën e vazhdimësisë. Edhe të cilin këm pas misi me ta, shoqni me ta dhe kem qenë shok pandarë. Unë do të thëmë se Elezin këm pas dy raste që këm njoftë për para vitit 83. Ka qenë drejtori hygjienës. Më kanë ngarku me punuar me doktor Elezin për problemet e hygjienës e profilaksisë në zonën e Margega i Dragobit deri në Çerem. E kum pa për herë të parë një djalë i ri që ka din këy për problemet e fshatit. Pash se ishte një djalë shumë i zjuar. Njofte deri në detaje problemet që kishte hygjiena e profilaksia në fshat. Bëm një plan masash, ku këte e hartoj doktore, shumë konkret, shumë praktik, shumë të mundëshim më uzbatuen kushtet e asaj kohë dhe të asaj kohë që kishte edhe varë fri, kishte probleme të kopshteve, të qerdheve, të furrave, të buks. Herën e dy që e kom njohë doktorin, kemi qenë në këshill të rrethit. Në atë kohë bëheshin punimet në spital këtu, tri. Punimet këshin arrit një fazë, bukurt, rrëth 80% po. Për arsye fondesh, këshili rrethit, kish planifikua më bëndë disa, në jo këshili, po ta shefat tjerë, seksioni ekonomik i projektimit, me bëndë disa shkurtime në projekt. I vetëmi shef që bëndë një mërojtje në detaj, nuk pranojt bëndë asni shkurtim i projektit, foli sikur inxinjerë, foli sikur ekonomist dhe nuk prenerim më shkurtu azion në bugjet, dhe vetëmi të shetë që ju miratuan plotësisht të gjitha ato që shtroj. Edhe mu më la, po më në thash, po këtë djallë ka qiri, edhe me folë si inxinjer, me folë si ekonomist. Kur kom filluan në komunale, këj vinte se ishë marakli shumë të këne atje, me shifte ato punimet artistike, për një kohë shumë shkurt, jo që vetëm po, u knaqë kemë ato punë që bëjshim na, po kjo arriti me ne edhe me bon punime që ishin shumë të mira. Të tranditu në këmpo dhe në momentin kur janë bon demonstratat në Kosovë, kur ishte problemin me Azem Lasin e me që ishin ato trep që e këto, edhe këto këmpo shumë shqetsuar, sa që asni njëri matë që e njën të ma shumë në këmpo. Ishte shumë komgullës për jetën, kemi hyu e dalë të kënjën i tjetëri, një familjar ma të regullë të nësë këmë mujtë me pa kurjere. Ishte shumë korekt në familje, ishte shumë korekt në punë, që ka thënë të doktor Elezi ishë problemi maruëm, në të lujke fjalet, i burë shumë i vendosur, shumë i ndeshim. Unë
Unë me doktora Lezen kam punuar në Babin vitet 80. Doktora Leze ka qenë një mjek i përpushtuar për punën, i dashur për pacientet, studius, mjek studius dhe mjek që bante shumë shaka. Me doktora Lezen kam punu një 2 vjetë andej, nuk di që atë them për ata, ishte njëri shumë i mirë, njëri që e vlerëson të të smurin, e vlerëson të shoqërin, dhe mi të gjitha, a ishte një njëri i pa përtushëm për gjithë shka. Nuk di që atë them për doktore Lezin, kam shumë fjalë, shumë gjëra për të thanë. Doktore Leze ishte shumë njëri mirë, i dashur, qa ka gji, sidomos ditën kur vike që delëshin bashkë me Riza Matoshin tek kuarci, ajo ishte dita me lumtur për ta, më thoshin mu, doktore, dhe na i bësh vizitat sot? Po dalim ne, a ka vjeme ne? Jo, i thosha, unë se pritojsha, se makina s'kishte në i skod, këshu që delte, edhe ata atë ditë, kishin ditën, këto ishin ditë, sidomos fundjava, ishte me knaquna për ta. Ishte vërtet një njëri human. Mjafton të një vizit në klinikin e ti, ku ai punon të gjithë ditës me pasion, të konstatoje se humanizmi ti vlen të realisht dhe nuk ishte thjesht një slogan. Më ka rasti disa herë që në klinikin e ti, duke shoquar familjar, ose duke qenë për të takuar dhe për të biseduar, qoftë edhe për letërsin dhe për libra që ai lexonte me shumicë, dëvëroj se kishte shumë njerëz të cilët kishin shumë nevoja shëndetësore, paraqiteshin klinikën e tij dhe në momentin e fundit nuk kishin mundësi për të paguar shërbimet që ai ofronte, por doktora Lezçela me buqëshje dhe me një qetësi e cila të bënte shumë përshtypje, i përcillte ata dhe nuk kërkonte që ata të paguonin, por përkundazi ju kërkonte atyre që të riktheheshin klinikë. Për vlerat e shqyra, si mjek e si njëri. Këshilli bashkiak i qytetit Barancuri, me vendimin numër 62, datë 30.12.2011, jep titullin Qytetarë nderi, mjekut e Lez Hysenqeles me motivacionin. Për kontribut të shquar në fushën e shëndetësis, 20 vjetë në pun të palodhur e më përkushtim në shërbim të komunitetit të ti. Eles Qelaj, gjatë karrierës 20 vjeqare, si mjeki përkushtuar në shërbim të popullit të tërpojës e më gjarë, ditën e natën, shëroj me fjallë, me stetoskop, me skopi dhe ekografi. Edhe vetë smundjen e ti e mundi me moralin që kishte dhe asë njëherë nuk u kursue në një mesën ndaj të tjerë. Kjo orë, me treguesa krepash të mbërthyr, në orën 05:37 minuta, të datës 23 korrikut 2014, tregon ritmin e fundit të zemrës të mjekut Eles Qelaj. Që nga janë minut e deri tani, në ato koltuk ku të shlodhej, bisedonte, lexonte e meditonte mjeku, nuk ka marrë guximin të ulej askush.
qoftë, as edhe për një qas. Vdekja ti i parkoshme, ka qenë një humje madhe për familjen, për rrethën ndërpojës, për mënyrë të veçantë, unë, si shoki ti i vjetër, shoki jesë, e kom prietu shumëram. I thom njerë, natë kërbatën, shkon, doktor, si të majë? Tha, majë më qysh duash sa të apë shpirët. Qëka e ka thua më rëburë dhe ti mësne mërzit tonë vetë? Ja, tha, ku shka le, ka me vdik. Edhe, kur do të vinë puna, tha, deka për burra është. Doktor Elizi, metet i paharruar, jo vetëm të kun, por të gjithë, gjithë kolegët e ti dhe njerëzit që ku ka punua dhe ku ka shërbyer si mjek. I devollshëm, njëri i mirë, i papritushëm. A i shkoj i ri nga kjo jetë, por duke lënë këtë figurë, këtë respekt, mendoj se a i meriton të mbetet i kujtushëm dhe i respektushëm. Si, humbja Elizit ka qenë një traumë për gjithë familjen tonë. Së pari për mua, atëre për fëmijët e mi. Emri ti popullor nuk u shua as pas 23 korrikut të 2014. Kur lajmi zi i vdekjes trënditi jo vetëm të afërmit, jo vetëm fisin, por gjithka të njohurët pa njohur. Mirë njohja për Elizë Çelajn shprehet me ndërim, me lotë, me dhimbje, me vargje e me melodi për jetësimi. I mungon gashit, i mungon tërpojës, por asnjëherë nuk harrohet.